Nazmir Rahmani është ndër autorit e pak të letërsisë sotme shqiptare që shkruan vetëm llojin e prozës së gjatë, pra romanin. Dallohet si shkrimtar që përshkruan vuajtjet njerëzore dhe në mënyrë të mrekullueshme mjedisin e fshatit kosovar. Lirshëm, mund të themi se letërsia e tij ka funksion shoqëror, apo jetës së njeriu shqiptar në tokën e vet, pra me traditën dhe kodet e veta. Brenda rrjedhës së jetës dhe dramave që e përcollën njeriu në botën sonë, në romanet e Nazmir Rahmanit, mbipeshojnë vuajtjet dhe pësimet, ankthi i vdekjes dhe vetvdekja. Veprat e tij janë ribotuar shumë herë, janë pjesë e literaturës shkollore dhe objekti studimi të studiuesve të shumë të letërsisë. Për veprën e tij kanë shkruar studiuesit, por vetë shkrimtari Nazmir Rahmani përmes kësaj interviste do të flasë çka nuk ka thënë më parë, duke folur në mënyrë kronologjike nga romani i tij i parë deri te i fundit dhe jo vetëm. Është vështirë të them diçka të re sepse është vërtet kanë folur shpesh herë për shkrimtarinë time. E kam filluar si shumë të ri tjerë diku në zonë si gjimnazit. Dështë edhe pak për para, po si në zonë si gjimnazit aty kam filluar të marë pjesë në për port letrare, sepse gjimnazi i Prishtinës atëherë kur kam kryer unë gjimnazin, ka pas klubin e vetë letrar, në cilin zhvillonim aktivitetet letrare, mbanim orë letrare, kryesisht për nëzansi. Pra ndaj prej atëherë kam filluar të shkruaj, dhe kam filluar të shkruaj prozë. Për të vazhduar më ndaj si student, edhe duhet tem se roman me parë Tymi i botrës fikur, edhe që është botuar si roman i dytë, e kam shkruar në fund të shkollës mesme, do të si maturant, dhe vitin e parë, kryesisht vitin e parë si student i fakultetit filozofik atëherë në Prishtinë. Dhe kurse romanin e dytë e kam filluar diku si student i vitit dytë, tretë dhe e kam përfunduar definitivisht diku rreth vitit 1965, që do të thotë pas fakultetit, ose më mirë të them e kam përfunduar definitivisht pak ditë para se të nisem të shkoj në ushtri. Romanin Malçoria ja kam dërzuar Beat Shitës, sepse atëherë punonin në një redaksi së bashku në Radio Prishtinë, dhe ja kam lënë ndërshkrimin dhe kam shku ushtar. Nuk e kam ditur ma se fat kështë ndërshkrimi, deri diku ka shtatori ku libri doli prej shtypit. Prandaj ky është fillimi i krijimtarisime, për të vazhduan mandej me romane tjera, të cilat, si shdijet, janë Duke përgjakur, Pas vdekjes dhe Rruga e shtëpisit. Proza jonë filloi të shkruhet mbas luftës së dytë botërore, pikërisht rreth viteve 60 të shekullit të kaluar. Në atë periudhë botohen 5-6 romanet e para: Gjarpinjtë e Gjakut i Adem Demaçit, Rushi ka nisë me u pjek i Sinan Hasanit, Besniku i Regja i Surojit, Karvani i Bardhë i Azim Shkrelit, Kurgja e Jashtë Zakonshme i Recep Zogajt, dhe në atë kohë vjen edhe romani Malçoria i Nazmir Rahmanit. Një roman që veçoi përqasjen dhe mënyrën e shqiptimit të realitetit të botës së njeriu tonë, sidomos të botës së femrës, pozitën e saj, si dhe vuajtjet dhe fatkeqësit në veprimin konkret. Gjithashtu në roman janë ngërshetuar dhe ndërthurur edhe problemet e tjera të familjes shqiptare, jetës së fshatit të asaj kohe. Roman Malçoria e kam shkruar si veprën e dytë, pra se është vepra e dytë të cilën e kam përfunduar, dhe me qenë se ishte plëtsisht i gatshëm për shtyp, e kam dërzuar. Dhe ai ka dalë si i pari. Natyrisht ishte një befasi pak për lexuesit dhe për njerëzit të ne, sepse romani doli krejt befasisht, ndërsa unë deri atëherë nuk isha botuar asgjë, me përjashtim të një fragmentit të cilin e kam dërzuar në jetën e re, në atë kohë dhe ka dalë mirë, po fatkesisht ka dalë me emër tjetër. Nuk ka dalë me emrin tim, kështu që lexuesi praktikisht nuk dinte
kush është autori i edhe i malçore, sepse deri atë isha fare i panjohur. Romanin Malçoria, të flasun për te, unë duke të jeshun normale që vetë autorit të flasu se të spjegoj ose të interpretoj atë që ka dashur të thotë, sepse atë që ka dashur praktikisht e ka thënë në liber. Po me gjithë atë, mendoj se dë, mund të shfaq një mendim ose dy lidhur me problemet të cilat shtrohen edhe në këtë roman, sepse si gjithet edhe kritika edhe lexuesit nga njëherë mirën me problemet romanit, mirën me problemet një vepre, e trajtojnë ashtu si duen ata, edhe lexuesit edhe kritika, dhe është mirë, sepse letërsia vetëm si e këtil ka arritur të ketë një përhapje dhe një zgjerim të përgjithshëm, duke qenë dhe duke u kuptuar nga se cili ashtu si do vetë. Sepse pozam në romanin Malçoria ngriten edhe disa probleme të cilat nuk i ka thënë asnjëherë as kritika, po edhe lexuesi gati nuk i ka vrejtur që si pas mendimit tim janë probleme të cilat në krijimtarin time janë përsjell edhe në vepra tjera, jo vetëm aty. Ta zëm çështjen e hakmarrjes. Problemi i hakmarrjes nuk është shtruar në Malçoren si problem i cili kuptohet ashtu siç janë kuptuar, siç është kuptuar problemi i hakmarrjes si pllavrasje, si vrasjeve e tjera për hakë, për gjakë e tjera, por është një hakmarrje tjetër. Është një nështë këndvështrim, një shikim i hakmarrjes si problem edhe psikologjik. Dhe ky problem përcillet edhe në ndonjë prej veprave tjera të mëvonshme. Në vitin 1969, Nazmi Rahmani botoi romanin e dytë me titull Tymi i votës së fikur. Është një roman me të cilin shqiptohet bota konkrete, që në qenësinë e saj është dramatike dhe tragjike. Një roman realist i ngjarjeve të cilat i ndërtoi përmes rrëfimit, duke u mbështetur në traditën gojore. Pra përmes këtij rrëfimi, shkrimtari ndërton një realitet që dëshmohet përmes strukturës tekstore poetike. Tymi i votës së fikur është shkruar para Malçorës, prandaj edhe si i tillë po të shikohet edhe stili, edhe gjuha, edhe ndoshta edhe tematika që ka diçka të përbashkët, por natyrisht është një tërsi në vete, një temë e cila paraqet bashkë një situatë të kohës kur zhvillohet ngjarja, kur paraqitet zhvillimi i ngjarjes dhe kur marrëdhëniet dhe raportet së thënë familjare, shoqërore të njerëzve të asaj kohë ishin në një nivel të atill, ashtu si mund të burojnë ose mund të shihen prej veprës. Natyresht, se shpeshherë edhe lexuesit pyesin ose interesohen, a kanë qenë ngjarje të vërteta, a janë ngjarje të trilluara, a janë, po me gjithatë kjo i përket çështjes së letërsisë, ato janë prej atyre mund të ketë ngjarje të vërteta, mund të ketë ngjarje të cilat lexuesi njëri ose tjetri mund të kuptojë ose mund të gjejë ose mund të ndëgjojë diku në rrethën e vet, por me gjithatë ato janë kryesisht ngjarje të përshkruara në mënyrë letrare. Pra janë gjakit të romanit. Ndërsa në vitin 1973, shkrimtari Nazmi Rahmani boton romanin e dytë në dy vëllime, Toka i përgjakur. Në këtë roman trajtohet një temë shoqërore, pra tema mbi fatin e fshatarit kosovar, që është i gatshëm të flijojë gjithçka për tokën, e cila për të ishte e shenjtë, ishte gjëja më e rëndësishme.
Gjarja që zhvillohet në vepër pasqyrojnë rrethanat shoqërore në Kosovë gjatë shekullit 20, si dhe shpërnguljen e shqiptarëve për Turqi. Pra, autori është i tërhequr nga subjekte e tema shoqërore e historike që preku në palcë jetën e përditshme kosovare. Romani to ka përgjakur, mendoj se ka pas ka një shtrirje me të gjerë, jo vetëm për nga faqet, për nga materiali që përfshihet mrenda kopertinave të këti romani që në fillime kanë botuar në dy vllime, e mandej kanë vazhduar të apotoj si roman në dy pjesë, pra në një liber, për në dy pjesë. Natyrisht nuk ka diçka ndonjë kthes tan sa i përket mënyrës paraqitjeve të personazheve, të ngjarjeve të jetës, nuk ka ndonjë dallim shumë të madh prej dy romaneve të para, por megjithatë është një pjesë ku jeta bëhet më komplekse, ngjarjet zhvillohen në mënyrë më komplekse, më të gjithanshme, me një shtrirje më të gjerë dhe natyrisht edhe me zgjidhje dhe me pasoja më të gjithanshme dhe më të gjera. Në këtë roman, një prej momenteve ndoshta më të rëndësishme, si që kam menduar unë, mund tjetë edhe problemi i shkuarjes së shqiptarve në Turqi, ashtu si që kam menduar dhe shikuar në atë kohë problemin e shpërngulljes dhe të përzënjes në numrit të madhë të shqiptarve, sepse këtë problem e kam konsideruar atëherë si plagë të rëndë shoqërore, si plagë e cila ka qenë edhe politike, po ka qenë edhe plagë shumë e rëndë e historisë sonë të asaj periudhe. Kam pas rastin që shokët e mi të shkollës, të klasës, të shpërgullin dhe të shkojnë Turqi, dhe ti njoh njerëzit mirë që kanë lënë vendin dhe kanë shkuar për arsye shumë të ndryshme. Prandaj, tema e shkuarjes në Turqi, mendoj se ka qenë një prej obligimeve të mia që ta trajtoj edhe në letërsi. Dy vite më vonë, më 1975, shkrimtari Nazmi Rahmani boton romanin Pas vdekjes. Edhe në këtë roman, shqiptohet një botë e tillë stërmbushur me vuajtje dhe pësime, brenda saj ruhet qetësia dhe identiteti kulturor dhe kombëtar, aftësia e përballimit të vështërsive, edhe atëherë kur njeriu frymon dhe është më afër vdekjes se sa përjeton jetën e mirëfillt. Edhe te ky roman, autori rikthen temën e dheut të huaj, apo të nevojës shpirtërore të njeriut shqiptar për të kthyer në votën e vet. Mendoj që janë problemet ndërlidhen. Në fillim fola për çështjen e hakmarrjes. Hakmarrjen e kam konsideruar shpeshherë dhe e kam trajtuar në gati në gjithë librat e mi si problem, si plagë të rëndë shoqërore. Prandaj hakmarrja nuk është vetëm vrasje. Hakmarrja është edhe fjale e rëndë, fjale e keqe, fjale e shpifja, mënyra tjera të keshpërdorimit edhe të një sjellje e cila do të shkakton të probleme, qoftë në familje, qoftë individit, qoftë rrethit edhe më qërë. Prandaj, edhe të romani Pas vdekje, lëshën njëri një fjalë se njeri ju është vrarë në luftë, për zonë. Dhe ndodhin procese, ndodhin ngjarje dhe zhvillime të atilla në familje të cilat kanë një pasojë tepër të rëndë. Prandaj edhe te fëmijët, edhe te gruaja, edhe te baba, edhe te vllau e tjera në familje. Dhe kjo bëhet për hakmarrje. Nuk ishte vetëm vrasje hakmarrje, por ishte edhe një fjalë e ktill e cila do shkakton të trauma dhe do shkakton të ndrime në jetën e njerëzve të rrethit, familjes e magjare. Prandaj, romanin Bazdekit kryesisht ka të bëj me këtë problem, pra me hakmarrjen edhe si
proces psikologjik të njerëzit. Dhe më 1978, shkrimtari Nazmi Rahmani boton romanin e fundit deri më sot, Rruga e shtëpisime. Një roman i ndërtuar në atë formë që parafrohet me kuptimet e shumta. Rruga e jetës sime, jeta e familjes sime, jeta e katundit tim, jeta e krahinës sime, jeta e njeriu tim, e njeriu tonë. Në këtë roman, tema kryesore është shpërngulja e një familjeje që vjen nga një fshat i Llapit, që quhet Përroi i Keq. Vendosja e tyre në Anadoli dhe rikthimi i pjesës së mbetur gjallë të kësaj familjeje në vendin e të parëve. Edhe në këtë roman, autori përdor një sfond dhe konotacione të dukshme historike. Rruga e shtëpisime është roman që unë kam menduar si përfundim të një cikli romanësh të cilat kanë të bëjnë me shpërnguljen e shqiptarëve në Turqi. Dhe kam menduar se procesi i shpërnguljeve dhe i, si them, i lvizjeve, ku në një vend them që qëhet një erë e rënd edhe i merë familjet, i zhduk, i ban era dhe i qanë largë në një rrugë të humbjes, dhe e kam menduar këte si përfundim të një cikli ku do të ishin edhe një 2-3 libra tjerë me këtë temë, pra të shpërngulljes, duke filluar atë shpërngullje prej viteve më të hershme, pra prej paralidhjes Prizrenit, kur një pjesë e shqiptare u shpërngullën së bashku me ikjen e ushtrisë turke prej këtyne viseve dhe me pushtimin e viseve shqiptare nga ushtrit e shteteve balkanike, dhe për të vazhduar mandej me shpërnguljet në kohën e ish Jugoslavis, ku ishte program i veçantë kolonizimi dhe shpërngulja ose përzënja e shqiptarve prej Kosovës dhe viseve tjera shqiptare, dhe për të vazhduar mandej me programet që të Qubrilovishit ose të Andrishit ose edhe të vetë pushtetit më të ri të partisë, edhe të partisë komuniste, ku u krijuan kushtet që një numër i shqiptarëve të shpërngulen në Turqi, të shkojnë të ndrojnë shtetësin, të ndrojnë emrat në Shkup, dhe të vazhdojnë mandej të marrin vizat që atëheru të thënin vesikat, të marrin dhe të shpërngulen në Turqi. Dhe një numër i këtil i shqiptarëve, jo vetëm që ishte që e damton të ate vetë, ate që shpërngulli, sepse ishte ndrante gjithçka, por ndrante edhe strukturën, edhe gjendjen, edhe këtu ndërne. Në një lezim të plot të veprës së shkrimtarit Nazmi Rahmani, vrehet se shpesh merë dhe rimer tema, personazhe e motive nga më të ndryshmet nga historia dhe shoqëria shqiptare. Kjo mënyrë të shprehurit të realitetit konkret, si pas mendimit kritik, përligjet me faktin se në romanet e ti, shqiptohet rrjedha e jetës së përditshme, ndriçohet gjendja politike dhe shoqërore që kushtëzonin pësimet e tilla. Këtu vrejet qartë se shkrimtari Nazmi Rahmani është i dhënë shumë pas temave të historisë shqiptare. Ka mjaft lexues të cilët kanë kontaktuar me mua dhe më thonë, unë është e vërtet kam qenë gjanar në kohën e Jugoslavisë vjetër, për nuk kam bërë çka ke shkruar ti. Ose më thonë, unë e njoh një njeri i cili ka ardhur deri afër shtëpisë vet, e ka pyet një fëmijë i kujt është, dhe kur ja ka tregu emrin, ai është këtu e mrapa dhe ka shkuar të të dhe së është paraqit, ma nuk dihet kur gja. Pra ndaj ato janë ngjarje reale të cilat vetë lexuesi mund t'i gjej, ose i gjen. Kurse personazhet e mi, sa mund t'jenë reale, janë edhe fiktive, janë ngjarje të cilat kanë mund ndodhen, ose kanë ndodhë, dhe natyrisht nuk janë emra, nuk janë vende, nuk janë real, por janë ngjarje të cilat kanë ndodhë ose mund ndodhë. Në fushën e botimeve, punën e ti të fryshme e shumë fishtë rëndësishme,
Nazmir Rahmani e dëshmon edhe si redaktor dhe kryeredaktor i redaksisë së botimeve të rilindjes, i botimeve që dolën me emrin e gazetës Bujku, dhe për vite me radhë si botues dhe pronari shtëpisë botuese Faji Konica, të cilin e drejton edhe sot e gjithë ditën. Shtëpia botuese Faji Konica është formuar dikun menjëherë në vitin 1999, menjëherë pasi e lash rilindjen, në vërtet më thanë që le rilindjen, edhe e formuava shtëpinë botuese për ta bërë një farë vazhdimësi e rilindjes. Nuk kam arritur ta bëj atë vazhdimësi, sepse nuk janë kushtet për gjërat tila, por është në miniatur një vazhdim i rilindjes. Deri tash, shtëpia botuese Faji Konica ka botuar gjithsej, të mos them një mi, po afër një mi tituj veprash të ndryshme, merrem kryesisht me botimin e veprave originale, letërs pra të krijimtarisë originale shqiptare, me 2-3 lamit të caktuara, me histori kombëtare, me kulturën kombëtare dhe natyrisht veprat letrare. Dhe në këtë drejtim mendoj se janë arritur mjaft rezultate, edhe pse ka vërejtje se megjithatë nuk bëhet ajo që do të duhet të bëhej. Ka mundësi, do të duhet kishte mundësi të punohej pak më mirë dhe me tjeshte më tepër përgjegjës që do t'i përgjigjej gjendjes dhe krijimtarisë edhe letrare të ne. Shtëpia botuese Faji Konica ka vazhduar atë serinë e botimit të veprave komplete të disa autorëve, duke filluar prej rilindjes me Naimin, Fishtën, Koliqin, një pjesë të veprës së Konicës, Etemazhi Ademin, kështu me radhë, duke bërë edhe vepra komplete të autorëve tanë, Sabri Hamiti, Beqet Musliu, kështu që jam përpjekur të ketë një fizionomi prakërsisht të rilindjes. Është nevojshme të përmend këtu edhe faktin se shkrimtari Nazmir Rahmani është edhe fitues i një varg çmimesh e shpërblimesh të rëndësishme. Çmimet, sipas tij, janë stimulim dhe vlerësimi punës që i bëhet një krijuesi nga shoqëria apo institucionet relevante. Është vërtet, unë kam marrë çmime për veprat e mia letrare, kam marrë vazhdimisht, duke filluar prej malësorës, ku me qëtë atë e ndaj si çmimin më të lartë, atë që më ka thënë rilindja, si vepra me e mire vitit, dhe të ishtë vitit 1965-66, dhe ku rilindja me atë shpërblim më ka shtyrë që të formoj edhe bibliotekë personale, sepse më ka si shpërblim më është dhënë krejt veprimtaria botuese e rilindjes deri atëherë. Dhe për të vazhdua më andaj me çmimin edhe dhjetorit që ka qenë çmim i Kosovës, që me gjithatë ka qenë lërsim i një aktiviteti dhe një punë të bërë, për të vazhduar më ndej edhe me çmimin vjetor të Ministrisë së Kulturës. Mendoj se të gjitha këto autorin sa do kuda nuk është çështja të fitimit material aq i madh sa me qenë tepër me rëndësi, por është me rëndësi me gjithatë se vlerësohet puna që e ke bërë. Mendoj gjithashtu se ky shpërblim i tashmë i Ministrisë së Kulturës, Azem Shkreli, do të duhet të ishte ministri i qeverisë, ose i kuvendit të Kosovës, jo i Ministrisë së Kulturës. Një, e dyta do të duhet që ky çmim të mos ishte vetëm çmim material, që i jepen një numër eurosh edhe të përfundoj me aqë.
ne nuk e kemi pozam çmimin Azem Shkreli, që e manë emnin e Azem Shkreli, të shkrimtarit madhë. Nuk veprat Azem Shkrelit nuk i kemi në shqitje, nuk i kemi në përdërim veprin Azem Shkrelit. Prandaj në qofë se një autori jam banë emnin një qmimi ka shë të rëndësishëm, mendoj se veprat i do duhet ishte për herë në duhet të lexuesit. E të mos flasim që edhe veprat e autorve të cilët fitojnë, marrin çmime për vepër jetësore ose tjera, vepra ti do duhet ishte spaku në për biblioteka dhe do duhet ishte shumë atë për të lexuesit, sesa ai çmim të cilët i jepet një lajm edhe merr fund me kaq. Krejt për fund, sipas studiuesve, proza Nazmi Rahmanit lexuar në totalitet nuk varion stilistikisht, madje e ruan tematikën, duke hulumtuar në variantet e saj, për të bërë vepër e parafërt me konceptet e realizmit letrar dhe tashmë klasik e letërsisë së Kosovës.